Ju përshëndesim nga studio e Fox News, jemi së bashku me në hapësirën e të ftuarit. Tani më do diskutojmë për art, por që në thelb janë lëvizje të rëndësishme, të cilat janë bërë ndër vite dhe ende është nevoja për të bërë lëvizje të tilla për ndryshime sistemesh dhe mbi të gjitha për të pasur një demokraci më të mirë dhe më të konsoliduar. Ne do flasim sot për një ekspozitë si fillim me zotin Andi Tepelena, kurator arti, por më pas për të zgjeruar në bisedë. Përshëndetje, mirë se erdhët zoti Tepelena. Përshëndetje. Në studio kemi sot në studio, veçanërisht për të diskutuar për një ekspozitë, por që të bën të mendosh gjatë dhe mbi të gjitha më pas të bën që të kesh shumë pikpyetje rreth realitetit në cilin ne jetojmë dhe mbi të gjitha realitetin në cilin gjendet arti. Është mbajtur ekspozita i Underground, një ekspozitë e cila është mbajtur në teatrin eksperimental Kujtim Spa i Vogli dhe që ka të bëjë me lëvizje të viteve 48-89, nëse nuk gaboj, lëvizje artistike, por që ishin ato lëvizje që më pas pasuan edhe me një sër ndryshimesh politike. Të ndalemi si fillim tek ekspozita, tek mënyra se si është pritur dhe çfarë përmbante kjo ekspozitë për të vijuar më pas në të tjera detaje. Natyrisht, kjo është një nismë që ka lindur, le të themi, një vit përpara dhe ka qenë në kuadrin e një projekti mbështetur nga Bashkimi Evropian, programi Europa për qytetarët, dhe ka lindur me rastin e 30 vjetorit të rënies së murit të Berlinit. Gjithë ky projekt i gjerë që ka qenë në vetvete një ekspozitë shëtitse që ka udhëtuar në vendet e lindjes, ish vendet socialiste, pra këtu flasim për Hungarinë, Çekoslovakinë, Slovakinë, Rumaninë, Shqipërinë, ka qenë një ekspozitë shëtitse, por në përmbajtje e pasur dhe me seminare, mbi simpoziume, mbi lëvizjet kulturore underground të periudhës në regjimin komunist. Ka qenë e pasur në përmbajtje sepse jemi informuar mbi të gjithë lëvizjet kulturore që kanë pasur që në një farë mënyrë edhe janë censuruar, dhe këtu flit edhe për artistë të censuruar, të cilët janë persekutuar nga ish regjimet komuniste të ateshme. Pra kjo ka qenë dhe thelbi, fokusi i projektit, artistë të shtypur, artistë të censuruar nga regjimet e komuniste të kohës. Natyrisht që kur flasim për lëvizjet underground, le themi, ka dhe element fort disidence. Do më thënë, tu në projekt janë prekur shumë dhe artistë të cilë kanë qenë dhe disident kulturor, pra artistë që kanë ushtruar profesionin e tyre si artistë, por në njëjtën kohë dhe disident kulturor. Shumë prej tyre, për shembull në Hungari apo në Çekoslovaki, kanë qenë dhe organizatorë protestash kundër ish regjimeve komuniste të ateshme. Dhe një pyetje që është lindur gjatë tyre simpoziume është pse Shqipëria nuk ka pasur një disidencë fort të spikatur si në vendet e lindjes. Dhe përgjigjja është shumë e thjeshtë, sepse në 56 le themi, kur populli çek dhe hungarez u ngritën dhe i vunë gjoksin tankeve sovjetike, le themi që atë fitoi dhe populli fitua një koshiencë vetdijet të re dhe regjimet komuniste kanë qenë më pak represive në krahasim me regjimin ton komunist, që sidomos mbas festivalit të 11 ku u ngret ajo perdja e hekur dhe detektori u bë paranojak dhe një shembull për artistë që do të ndiqnin në njëjtën rrugë. Do njëjtin rrugë dhe një pjesë e mirë përfunduan, domethënë e dim në ferrat e komunizmit, në burgjet e komunizmit. Ndaj nuk ka pasur një disidencë në kuptimin e mirëfillt të fjalës, por ka pasur artistë të censuruar të cilët u persekutuan, u censuruan dhe nuk u shfaqen më në ekranet tona apo në skenat tona për një periudhë të kohore të caktuar. Kemi rastin e Mjallaq Luarasit, për shembull, që ishte një regjisor me tendenca forta moderne, apo kemi rastin e Max Velos në artet pamore, apo kemi rastin e, le të themi, Justina Aliajt në muzikë, sidomos të ndodhën mbas festivalit 11 kur dhe diktatori bë paranojak. Tash për të kthyer tek ekspozita e Underground, u zhvillua në ambientet e jashtme të teatrit eksperimental Kujtim Spa i Vogli, me këtë emër kaq domethënës dhe kishte domethënë edhe gjithë kjo. E bën një farë mënyrë në një stil on the road në rrugë që ishte e vizitueshme dhe për kalimtarët, nga gjithë dhe të ngjallte kuriozitetin tek gjithë kalimtarët e tjerë, por dhe vetë tema që është temë e cila evokon si thuaç dhe revoltën, evokon si thuaç dhe artistët e rebeluar ndaj një sistemi të caktuar. Dhe në këtë aspekt kjo shkonte perfekt si thuaç me temën. Ekspozita ndahet në disa seksione. Është seksioni i artistëve rumun, bullgar, slovak, hungarez e tjerë. Këtu për shembull kemi edhe samizdadin e famshëm. Janë të gjithë në vitet 70-80 kemi parasysh kur qarkullonin dhe ato librat në dorë, librat e verdh. Një farë mënyrë ishte edhe për një dritare për t'u informuar se çfarë ndodhte në perëndim. Kështu ka qenë dhe samizdati, po kemi pazën e samizdatin ton, le themi. Pra librat e sirtarit, letërsinë e sirtarit,
por thash për masa shumë të vogla. Ekspozita nda një farë mënyre në artistë të cilët përkasin arteve pamore, arteve skenike, artit muzikor dhe është shumë interesante, shumë e vlefshme edhe për të rinjt, mbi të gjitha çfarë ka ndodhur nën komunizëm, sepse sot mendojnë të rinjt sikur ka qenë një periudhë e errët ku s'ka pas as prodhim artistik, as prodhim kulturor, pra ka qenë një mesjet. E vërteta nuk është kështu. Gjithmonë në çdo lloj dhe në regjimet komuniste, fashiste, çdo lloj regjimi, artisti vetvete është natyrë që krijues. Kështu që është në ADN-n e artistit që të krijojë çfarë do gjej hapësirën e vet. Edhe ne kemi identifikuar, për shembull kemi rastin e fenomenit e grupit të Matura 72, grupit të rock Matura 72 që luanin në bodrumet e Tiranës dhe për garazhe ndryshme në mënyrë ilegale dhe themi të fshehtë. Edhe luanin muzikën rock të ateshme, Rolling Stones, Deep Purple, Beatles e tjerë. Her pas here ata kanë pas problemet e tyre me policinë, me censurën. Pastaj pati një periudhë mbas sidomos mbas viteve 70, 74, 75, cilët e ndërpres thuajë aktivitetin e tyre muzikor. Për kohën le themi ishin ato fillesa le themi të një përqafimi i kulturës perëndimore edhe nga artistët shqiptarë, që për fat të keq u ndërpren në mënyrë më brutale. Është shumë edukative, thash, për të rinjt, për studentët dhe kjo, si thua, kjo ekspozitë do t'u thojë edhe nëpër Shqipëri sepse ka një interes të madh dhe një kuriozitet shumë të madh edhe nga të rinjt. Për shembull, që do të thotë se nuk do qëndroj vetëm në Tiranë, do jetë edhe në qytete tjera. Ku keni menduar të zhvendoseni? Para kemi menduar në 16 janar do ta realizojmë në Universitetin e Elbasanit tek Fakulteti i Gazetarisë, sepse mendoj se është shumë interesante për ata që do jenë gazetarë të ardhshëm të njihen me këtë aspekt të le themi kulturës underground në Shqipëri, pastaj do ndalin në Kukës, në Shkodër dhe kështu me radhë, në varësi të kërkesave që do kemi. Këtë gjë e bëjmë dhe për kauzën dhe përgjendjen e artistit në të cilët ndodhet artisti sot aktualisht në Shqipëri. Pra ka dhe një mesazh qartë për politikën, për publikun dhe për artistët, sepse po ndodh një fenomen që shpesh artistët duke qenë se janë kushte të vështira ekonomike, edhe po vetë censurohen. Pra, për hir të një vendi pune, apo për hir të të ardhurve që i siguron si thua mbijetesën e tyre ekonomike, po vetë censurohen. Dhe kjo është një mesazh për artistët kjo ekspozitë që të guxojnë, sepse është momenti që ata ta ngrenin zërin fort, jo vetëm për çfarë ndodh në Shqipëri, sepse Shqipëria ka halle pafund, por për sektorin e tyre, për sektorin artistik dhe kulturor, që të fitojnë një pavarësi më të madhe nga politika. Për fat të keq, në këto 30 vite nuk kemi pas politika kulturore që ta bëjnë artin të pavarur nga politika, nga partia e tjerë. Në një farë mënyrë janë të frustruar. Kjo është një mesazh i qartë që artisti sot duhet të guxojë, duhet të ngrejë zërin fort për ato probleme që kanë sot. Problemet janë nga të ndryshme, duke filluar nga statusi, nga gjendja e tyre, nga mungesa e autonomisë në vendimarrje apo centralizimi i sektorit të artit ku politikat i bën ministri i radhës dhe artistët krijuesi nuk kanë autonomi vendimarrje. Kjo është pak në parimet e skenës pavarur kulturore që kemi ngritur prej kohësh, pra autonomia sa më e madhe në fusha artit dhe kulturës, sepse bën mirë artit dhe kulturës, por edhe përgjithësi përmirëson politikën. Duke shkëputur artin dhe kulturën nga sa më shumë nga politika, them se i bën mirë të dyja palëve. Sepse ky është fundi dhe roli i artistit, roli i medias në një demokraci ku të jenë zëra kritik të qeverisë, ndaj keq qeverisjes. Kjo i bën mirë demokracisë në tërësi. Nëse shikohen shpesh si në raporte konfliktuale me këto dy kolona shumë të rëndësishme të demokracisë, atëherë do kemi një problem të madh, domethënë me lirinë e fjalës, me lirinë e shprehjes. Në këtë aspekt e underground është shumë aktuale dhe me ligjin për censurën që kaloi para 2 ditësh në parlament, pra kemi censurën në art, por kemi censurën në media. Mbase kishe përgatitur këtë pyetje për më vonë apo i parapriva. Ju kuptoj. Do e diskutojmë meqense kemi hapësirën kohore. Interesi i cili është treguar ndaj ekspozitës besoj ka qenë i lartë. Unë mendoj se ka qenë i lartë, i dur, le themi, shumë i lartë jo, sepse është ndodhur në një periudhë. Cila është grup mosha që shfaq më interes për ekspozita të tilla, për shembull si për ekspozitën i underground? Një farë mënyrë është brezi atyre që janë nostalgjik për atë periudhë, duan din pak a shumë se çfarë ka ndodhur, por kur i vjet, kur vizualizohet një farë mënyrë e gjithë ajo periudhë në imazhe, në fotografi e tjerë, shfaqin interes. Por nga ana tjetër është dhe i brez i të rinjve të cilët nuk e kanë
njohur komunizmin. Pra nëpërmjet prindërve të tyre, por ajo që ka ndodhur fatikisht Shqipëri që po ndodh me brezin e ri se nuk kanë informacion për atë çfarë ka ndodhur fatikisht. Shumë mendojnë ka ngelur klishe festivali 11, sikur këtu është bërë nami, festivali 11 ka qenë një festival i muzikës lehtë. Por ndërkohë ka pasur edhe artistë, rrymë të ndryshme kulturore të cilët kanë punuar kanë krijuar në mënyra alternative. Dhe kjo ka shfaqur interes, kuriozitet dhe për të rinjt. Për shembull kemi pasur një aktivitet tek shkolla Don Bosco, ku aty ishte një auditor plot me të rinj, të cilët dhe një pjesë e tyre, si thua, morën pjesë në festivalin e censurës në Hungari dhe u njohën me atë që ka ndodhur në vendet e lindjes. Dhe kjo është shumë interesante. Pra është një material fantastik informues çfarë ka ndodhur. Dhe mos harrojmë që në vitet 60-70 në vendet e lindjes kanë qenë shumë avangard, po shikojmë sot qoftë nëpërmjet YouTube-it apo videove të ndryshme, zhvilloshin skenë artistike, festivale që për ne ka qenë në ëndër, domethënë dhe sot e kësaj dite kanë qenë avangard për kohën. Kështu që është informacion që na vjen, është i pamjaftueshëm, do duhem vërtet shumë ekspozita, simpoziume mbi këtë temë për ta ezaruar një farë mënyre. Interesi vjen edhe nga ata që na ndjekin nëpërmjet mediave sociale. Sigurisht, meqense tani janë kthyer në atë hapësirë alternative kundër censurës, le themi. E drejtë, paktën për momentin. Thuhet që diçka që harrohet ka shanset që të ripërsëritet. Sa rrezikon brezi i të rinjve tanë që të ripërsërisë censurën e asaj kohe? Sepse dalim tek ajo cilën ju preket dhe më parë, shohim që mbi artin është dora e politikës, shohim që mbi median tashmë po bën gjitha përpjekjet për vendosjen sërish të dorës së politikës. Sa rrezikojmë ne që realisht t'i kthehemi censurës? Shiko, unë më shumë, e thashë që parë, më shumë ne rrezikohemi artistët krijuesit të rrezikohen të bien në vetë censurë sesa në censurim. Nuk kemi censurën e një kohë të regjimit komunist, ku dije se po të dilje kundër kornizave të realizmit socialist, dije se fundi tragjik. Sot rreziku më i madh është censurimi nëpërmjet mediave, pra artistët krijuesit nuk kanë zë hapësirë në mediat për të shfaqur idetë e tyre apo për të shfaqur për të shprehur vizionet e tyre, nuk kanë hapësirë në televizionet e ndryshme, sepse përgjithësi televizionet përveç atyre informativ janë kthyer në një televizion ku bëhet më shumë show sesa flitet për artin dhe kulturën. Pra, një farë mënyre mungon dhe hapësira e dur për të promovuar idetë. Nga ana tjetër, censura është edhe ajo që e themi e bukës gojës. Vetë artistët janë të varur direkt nga shteti, pjesë e madhe e artistëve punojnë në institucione shtetërore dhe këtu u mbasin lirinë e tyre për të qenë edhe kritik, si thua, ndaj qeverisë. Sepse është në ADN-n e artistit edhe kritik, si thua, ndaj politikës. Plus që kemi institucione kulturore që janë në varësi totale të Ministrisë Kulturës. Pra, sot që do të kishim pasur një qendër për artin dhe kulturën, ka qenë një projekt i vjetër, ide e vjetër, ku të gjithë të kishe artistët vendimare, autonomi financiare pra nga shteti, sot çdo gjë do të kaloj përmes Ministrisë Kulturës dhe kjo plus në mungesë të një tregu të artit që të mbështesë artin dhe kulturën, sepse mungojnë incentivat për sponsorizime, ku dhe privati ndihet i interesuar të mbështesë artin dhe kulturën dhe kjo bën akoma më të mbytës, si thua, skenën kulturore të artit dhe kulturës në vend. Megjithatë, çdo artist, çdo krijues e gjen hapësirën e vet për të krijuar. Kjo nuk duhet të jetë një pretekst për të mos bërë art dhe kulturën të vend. Po besoj se betejë, sidomos kjo betejë për teatrin që është shumë e rëndësishme dhe për artistët vetë, dhe për të ardhmen e artistëve, për të fituar atë pavarësi për të cilën ne po flasim. Një fitore e kësaj betejë besoj se do inkurajohet të gjithë krijuesit në vend për të qenë vërtet me një personalitet dhe për të thënë jo politikës aty ku cënohet artisti, aty ku cënohet arti. Autonomia krijuese e artistit. Në fakt, janë thuajse 30 vite që pas diktaturës nisur nga vitet 90 në vim. Si mendoni ju se është punuar me fushën e artit?
vetë artistët kanë bërë maksimumin e tyre që të jenë të pavarur, pasi po diskutojmë të varësinë nga shteti, ndërhyrjen e shtetit, e cila vihet re në gjitha institucionet, pa përjashtuar edhe ato të artit. Si është punuar deri më tani, si është vepruar deri më tani, janë krijuar në mënyrë të pandërgjeshme këto hapësira nga vetë artistët, duhet që artistët të ishin më të vëmendshëm në mënyrë që të pengonin politikën dhe të thonin stop politikës për të ndërhyrë aty ku është arti, në mënyrë që të mos dëmtohet apo të mos përdoret për qëllime politike apo përfitime të ngushta. Unë mendoj se ka pas përpjekje, sepse këtu nuk dua të përjashtoj zëra kritik që ka pasur ndër vitet, të cilët janë kundërvënë, si thua, dhe politikave të kulturore të ndjekur nga gjitha qeverit, të majtë dhe djatha. Shpesh për shumë krijimi i skenës pavarur kulturore ka qenë një risi në këtë aspekt, ku organizata kulturore, artistë pavarur janë mbledhur rreth kësaj platforme dhe për të përmirësuar politikat kulturore. Duke filluar që nga Fondi për Artin dhe Kulturën, që është më i ulti në rajon, më skandaloze, është diku te 0.3.5, 0.4 e buxhetit të shtetit. Edhe Kosova, që është shtet prej 20 vitesh, që ka gati 2 fish Fondin për Artin dhe Kulturën. Është më i ulti në rajon, mos themi më i ulti në Europë. Që këtu mungon iniciativat për të mbështetur artin dhe kulturën, pra vullneti politik. Kemi një ministri kulture, e cila, le themi, është një ministër gati pa portofol. Është një ministri për nënpunësit apo institucionet e varësisë, po jo për t'i dhënë mbështetje artit dhe kulturës jashtë, si thua, kornizave shtetërore. Janë ngritur disa herë, për shembull kemi janë propozuar edhe në ligjin për artin dhe kulturën, ku aty vërtet erdhi një reagim i fortë nga komuniteti artistik, ku pikërisht cënoi autonomia e artit dhe kulturës, ishte një ligj i cili në farë mënyrë hiqte të gjithë artistët nuk kishin as drejt të zgjidhin drejtuesit e tyre. Po do të fillojë një lëvizje, një reagim dhe nga poshtë. Në farë mënyrë institucionet kulturore do të krijojnë drejtuesit e tyre vetë nëpërmjet votimeve, nëpër zgjedhjeve demokratike që bëjnë ata. Mos krijimi i sindikateve të artistëve, për shembull, është një problem jashtëzakonisht i madh, sepse nuk janë gjendë të mbrojnë drejtat e tyre. Ata cënohen me kontrata të përkohshme, pra janë njerëz profesionistë si aktor, balerinë e tjerë që cënohen nga kontrata, dhe kjo është bërë qëllimisht që ata të jenë të brisht, domethënë, dhe të jenë të cënueshëm direkt nëse dikush nga artistët guzon dhe të ngrejë zërin për të mbrojtur drejtat e tyre. Pa një farë mënyrë politika në këto 30 vjet, jo vetëm që s'ka menduar për ta forcuar pozitën e artistit në shoqëri apo sektorin, por më shumë e ka parë si pengesë apo si problem për të. Çfarë mbetet për bërë në këto kushte? Hiç organizimi i vetë artistëve, duke filluar nga fushat përkatëse, le themi, edhe një pjesëmarrje më aktive në formulimin e ligjeve, në përmirësimin e ligjeve, duke kërkuar dhe mbështetje shpesh nga organizma ndërkombëtare, dhe kjo është shumë e rëndësishme, Këshilli i Evropës, UNESCO e tjerë. Vetëm kështu mund të arrihet. Dhe kështu janë fituar edhe betejat në vendet e tjera. Nuk janë fituar kështu se ja kanë falur artistët. Asnjëherë, gjithë betejat nga artistët janë fituar me shumë beteja. Për shembull, kanë parasysh protestat që ka bërë skena e pavarur në Kroaci, ku janë ndalur për javë të tëra para kryeministrisë, janë ngulur aty dhe nuk janë shkulur derisa fituan një të drejtë që kishte të bënë me një ligj për financimin e artit dhe kulturën. Se ne këtu mendojmë se do të zgjidhen në mënyrë të thjeshtë. Nuk zgjidhen në mënyrë të thjeshtë. Kërkon shumë ngulm, shumë vullnet nga vetë artistët për të fituar drejtat e tyre. Asnjë qeveri, qoftë e majtë e djathtë, sado dashamirëse të jetë me artin e kulturën, nuk do ta mbështesë sepse thotë që kam halle prioritete tjera, janë spitalet, janë rrugët, është tërmeti etj. Sepse nuk është e ngulitur në kulturën e përgjithësi e klasës politike shqiptare që arti dhe kultura është dhe promotor zhvillimi ekonomik. Pra krijon punësim. Që mund të gjenerojë edhe fonde. Gjeneron të ardhma, promovon turizmin, gjeneron punësim, pra zbudhe plagët sociale, ekonomike, arti dhe kultura. Dhe kjo është që më vështirë që ne nuk po arrim dot me këtë klasë politike, që si duhet ka deficiencat e veta në aspektin kulturor, kuptoj që arti dhe kultura janë promotor vërtet zhvillimi. Kështu që beteja s'do jetë e lehtë. Po vetë artistët, sa i kanë hapësirat që të zhvillojnë diçka privatisht? Janë sot hapësirat në mënyrë që të mos qëndrojnë të varur nga politikat, mos qëndrojnë të varur nga qeverit, mund të zhvillohen privatisht duke gjetur sponsor, duke pasur kontakte me tuaj, apo qoftë edhe me vende të fqinje, të cilat ne kemi pranë. Po, nuk dua të jem fare që të mos bëhemi fare pesimist. Ka mundësia sot, sidomos Bashkimi Evropian ofron mundësia në kuadrin e programeve kulturore si Europa për qytetarët, aspektin e ekspozitës ne patëm mbështetje nga ky program, nga Creative Europe, nga programet e Erasmus,
Mbetet dhe këtyre artistëve të rrisin kapacitetet e tyre, duke u strukturuar qoftë në organizata kulturore dhe të krijojnë një mentalitet sipërmarrje kulturore, sepse kështu do bëhet edhe më atraktiv nga donatorët e ndryshëm dhe kjo do i bën edhe më të pavarur nga fondet shtetërore që janë vërtet me pikatore. Pra duhet një organizim rritje kapacitetesh e tyre vetë, domethënë nuk është mjaftueshëm vetëm aspekti kreativ, por edhe një qasje menaxheriale e vetë artistëve të strukturuar në sipërmarrje kulturore, në shoqata, organizata pak rëndësika. Kështu që në këtë aspekt duhet dhe ata gjejnë hapësirat e tyre, ka patjetër, qovin sot vërtet ka evente Tirana, ka shumë evente të vogla në vetvete, por të cilat janë pavarur nga fondet e shtetit. Gjenë ekspozita në Tiranë, gjenë koncerte, gjenë kështu, diku me ndihmat e sponsorëve, donatorëve, diku me shitje biletash, domethënë mundësit janë, sidomos kryeqytet. Sepse është qytet, është kryeqytet gjithsesi ku është qytetet e tjera është më mirë mos flasin fare, është një shkretir kulturore, është një trishtim dhe kjo është vërtet për të ardhur keq. Për shembull, shteti që mund të bëjë në këtë rast të vitë në dispozicion strukturat ku ata të kenë mundësi të krijojnë, sepse një problem i madh sot është që artistët nuk kanë mundësi hapësirë ku të krijojnë. Muzikantët e rinj për shembull, detyrohen nëpër garazhet e sinkone undergroundit të viteve 70 në Shqipëri, nëpër garazhe, nëpër bodrume e tjerë, po këtu shqetësohet komshiu, shqetësohet kalimtari e tjerë, dhe nuk ka një strukturë ku ata të luajnë, krijojnë. Kështu që krijimi i industrisë muzikore, që sot është një term pak dhe anglosakson, është një sfidë, kuptohet për krijuesin shqiptar, por këtu mund të ndihmohet qoftë edhe me një qasje më interdisiplinore. Pra artistët sot për shumë arteve pamore mund të bashkëpunojnë me arkitekti, mund të bashkëpunojnë me ekonomisti, mund të bashkëpunojnë me një menaxher, me dizajner e tjerë. Pra do të krijohet një qasje. Unë them se ka një rritje, ka një zhvillim domethënë artistik kohët e fundit. E shikoj këtë, të cilët artistët shpesh kanë filluar të kuptojnë që varësia nga shteti nuk i çon askund, dhe që ka një vetë organizim, le të themi. Shoh shumë ekspozita nëpër Tiranë, që jo gjithmonë detyrimisht janë të një cilësie të lartë, por rëndësishme që ka. Jo si vlerësohet iniciativa që ndërmarrin. Rëndësi ka iniciativa. Pritet më shumë nga Akademia e Arteve normalisht, nga studentët që për hir vërtetës nuk i shoh prezent në qytet, po thjesht në ato hapësirat e tyre brenda Akademisë së Arteve. Do prisja shumë të dhe kjo është një handicap i madh për hir vërtetës. Por ka dhe artistë të cilët sot kanë falë teknologjisë, internetit, emailëve, janë kontakt me artistë në vendet e tjera të Europës dhe krijojnë këtë network shumë të rëndësishëm për shkëmbim informacione për dhe për rritjen profesionale. Duke filluar nga rezidencat artistike, shfaqjet e ndryshme. Por gjithsesi unë kam konstatoj që janë të pakta ata organizata kulturore që vërtet i kanë qëndruar sfidave në Shqipëri. Dhe themi janë me gishtat e dorës që kanë prej 10 vitesh që vazhdojnë të krijojnë. Të tjerët janë shuar, festivalet janë shuar gjë kalimin e kohës, kjo është për të ardhur keq për shkak. Unë ju falenderoj shumë zoti Tepelena që ishim së bashku në studio në këtë transmetim. Besoj që do jemi sërish sigurisht për të folur për art dhe për të promovuar gjërat e cilat janë të bukura dhe që përmbajnë vlerë artistike. Me shumë kënaqësi. Faleminderit. Shikues të nderuar, ju faleminderit edhe ju për vëmendjen. Përshëndetemi për momentin.